Arton, besoj se po na dëgjon nga studio. Po, Drini. Okej, okay, cilat janë zhvillimet nga atje? Aktorisht, pra jam tek... Po, Drini, si që tha, jemi këtu para selisë e lidhjes demokratike të Kosovës, e cila tashmë është duke e mbajtur mbledhjen e kryesisë, takim ky i cili ka nisur rreth orës 4:30. Si temë kryesore këtij takimi, pra është paralajmëruar të jetë çështja e presidentit. Me saksisht qendrimi karshi kandidat qendrimi LDK-s karshi kandidaturës së Vjosa Osmanit për këtë post. Drini, siç e kemi parë në brenda lidhjes demokratike të Kosovës, kemi qendrime të ndryshme sa i përket votimit të Vjosa Osmanit për presidente, pra siç kanë deklaruar në media të ndryshme, dy nën kryetarët Lutfi Haziri dhe Gazmend Muaxheri janë pro kandidaturës dhe pro votës pra për Osmanin si presidente, po ashtu pro është deklaruar edhe Xhafer Tahiri, antari kësaj kryesie, dhe deputetja Valentina Bonjaku. Kjo e fundit, disponimin për të votuar për Vjosa Osmanit për presidente e ka konfirmuar edhe për ATV-n. Drini, para pak qastësh nga pozita e kryetarit të degës së Dragashit, pra degës së LDK-s në Dragash, ka dhënë dorëheqje Selim Kryeziu. Kryeziu ka dhënë dorëheqje edhe nga pozitat e tjera në kryesinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ai me një postim në Facebook ka thënë se rezultati i zgjedhjeve të 14 shkurtit është arsyeja e kësaj dorëheqje. Ndryshe për shikuesit që nuk e din tashmë, Lumir Abdixhiku, kryetari i ri i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ka zhvilluar para një javësh një takim me Vjosa Osmanin për të konsultuar rreth kandidaturës pra së Osmanit për presidente. Pas këtij takimi Abdixhiku kishte deklaruar se ky është një takim i fryshëm, mirë po duhet të takohet me kryesinë e LDK-s për të marrë një vendim. Dhe më pas, Abdixhiku kishte paralajmëruar edhe një takim tjetër me Vjosa Osmanin. Aktualisht ne po qëndrojmë këtu, nuk ka ndonjë deklaratë sa i përket takimit që po mbahet tani. Mirë po, është paralajmëruar një takim, një prononcim pas takimit dhe ne do të ju informojmë për me gjatë. Drini, nëse nuk e diçka për të shtuar, atëherë unë po e kaloj linjën tek ju. Jo, faleminderit shumë Arton për këtë përmbledhje. Natyrisht do të jemi në kontakt të vazhdueshëm posa të përfundojë kjo mbledhje, do të lidhemi direkt në direkt ose në kuadër të lajmeve kryesore, natyrisht duke pritur se çka do të jetë përgjigja. Shkojmë tutje me informacione të tjera. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Philip Kosnet ka zhvilluar një takim me ushtruesin e detyrës së presidentit Glauco Njufcën, ku pikërisht çështja e diskutimit ishte zgjedhja e presidentit të ri.